last week. There wasn't nothing in the kitchen left to eat. Go what you want, go pick it out. My wallet looking bigger than my belly now. Go what a shame, that's left on me. They're coming back and now they're crawling on their knees. And nothing changed, same on me. Came up on the chain, upon the death and changed the thing. I'm so used to being broke, but now no more. I'm buying all the things I never could afford. Like what the hell, top shelf. We gon' toss them out of temper where we wait. Mama told me, baby, save it, knowing me, I probably won't. All my money in my pocket's gotta go. I'm so used to being të thonë çfarë të duan për ty. Për mua. Po, për ty të thonë çfarë të duan ti në fund të ditës, je i suksesshëm. Po, faleminderit. Mi broma ditën e mirë se keni ardhur në Më Lër të Flas. Okej, do jemi në episodin e 7 të Më Lër të Flas. Kjo ka përqenë realisht një puntatë speciale, ka përqenë një super puntatë, kështu që... Romeo thot gjithmonë këtë gjë që do jetë një super puntatë, e në fakt e pasë të drejtë, sepse... Po pra, çdo puntatë ka qenë një super puntatë. Okej, këta janë shumë mirë, regjia shumë mirë, operatorët janë shumë mirë. Tiri se kuptova çfarë këngë ishte ajo që këndoja se një afare si këngë. E dëgjon Darkave, Tiri. E dëgjon Darkave, s'ka gjë, okej. Të gjithë janë shumë mirë, orkestra është shumë mirë. Ti pse u vonove, vla, ti qa pate? Pse u vonova? Qa pate, pse u vonove? Po ti e ti pse u vonove, mu? Pse u vonove, shti, qa ke? Lanë dhëmbët, qa ke? Jo, jam në ato ditë e mija. Po jam nga... Jam nga fundi. Se kuptoj? Jam nga... Trafiku, pra. Jam nga fundi. Trafiku, pra, vapa, trafiku, në ditë e fundi, do me thë në sensi që... Ka pas shumë trafiku, vla. Edhe kjo është justifikim, thua ti? Yes! Normal që është justifikim. Junve nuk ju ka ndodhë që të vonoheni prej trafikut? Jo, këta kanë shpinë këtu afër vlakë. Apo jeni gjithë këmësor? Këmësor? Jo, dhe autobuzi e vonohet prej trafiku, kam shpinë. E, po, po, më mirë, më mirë që jeni këmësor. Qa ndodhë të vizat e barda, e dini? E keni prijatuar ata ankthin kur kalonin të vizat e barda? Po? Apo jeni nga këta njëri që kalonin në për trafik ndarëse? Po, dhe ashtu, po. Ta që ka ponga të gjithë. Ose nuk dëgjojnë. Ose nuk dëgjoni. Ose ju kanë mësuar të thoni po për çdo gjë. Tu po e kuptoj dhe tani po e kuptoj sa të vëmendshëm jeni ju në momentin që ne flasim. Bravo, ju duhet trofitë vetëm për ju. Bravo. Bravo. Flasja që s'ju bie gjithë, bravo ju qof. Dëgjom, unë në mendoj Romeo që sa do që të rritemi ne, një frikë është dhe do t'jetë gjithmonë. Kush janë? Trafiku. Trafiku, dhe? Trafiku, ne në përgjithësi kur kemi qenë të vegjël, kemi pas frika të urën e Mifolit, që ka qenë në Vlorë, që lidhte fjerin me Vlorën, sa aty dilte banda dhe të thoshin lekët, e ke parasysh, ajo është e frika jonë kur ishim. Shko, po, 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 po. Ajo ka qenë frika jonë kur ne kemi qenë të vegjël. Kurse sot ne kemi një tjetër frik, trafikun. Trafikun dhe vizat e bardha. Do me thënë, mua dhe Donal në ndosh doher kur dalim nga shpia, na dërgon babi një video në WhatsApp. Vishet si ushtara kështu, si Zelenski, edhe i presidenti Ukrainës. Po, edhe na çon një mesazh kështu thot: "Zigjibiju Ukrainu, Zigjibiju la familia Ukrainu." Që? Edhe babi jon ka shumë djeksa. Po. Ka shumë njerëz që e përkrajnë për të gjithë thon bravo, çfarë presidenti, është shembull i presidentit të duhur. Edhe në Shqip kjo përkthehet kujdesi i çuna nga vizat e bardha, se këtu nuk i respekton njerëj vizat e bardha. Po, po skele realisht. Nuk është se ne po trajtojmë një temë që hajde duhet ta trajtojmë, por që është një gjë shumë e çuditshme në Shqipëri, të paktën atë çfarë kam vënë re unë, që këtu në trafik funksionon ligji i xhunglës. Këtu të drejtën në rreth e ka ai që ka makinën më të shtrenjtë për shembull.
Po dhe ka të drejtë olla në fund. A në fund, apo jo, ka të drejtë. Makina me tren ka të drejtë. Në fund të gjithë ka të drejtë. Ti s'mund të jesh me një makinë që është e lirë, që ti zësh rrugën atij që ka një makinë të shtrenjtë. Kush je ti në fund? Kush je ti? Po ai zoti më. Ai zoti ajë ka paguar axhion. Te këtu trembesh sot nga këto G-klas kur i shikon që del tek thesa. Shmanges të nga vizat e bardha se ka paguar ajet për agjion, Allah. Ka paguar dhe japim dhe jatë të drejt. Në fakt të vjen gën klasi muzi ato tanket ruse. Të vjen shumë për balë dhe thua. Po kush je ti? Ai ka të drejtë të shtypi, more. Po kush je ti në fund? Se kanë 108.000 euro makinë. Ka 108.000, kush je ti me 6.000 euro makinë? Kush je ti? Ai normalisht që ka të drejtë, Romeo. Po ti s'kas makinë, ti je këmësor, ti je në këmë. Po pse është shumë mirë, forcojmë pulpat. Ky është problem. Po, ky është problem. Pastaj një gjë tjetër që nuk kuptoj unë në përgjithësi tek shoferët në Shqipëri është që gjatë kohës janë në timon, bëjnë ato video live, Instagram, TikTok, Po të tjepëm për vete. Po e bëj për vete. Ti vetëm këndon, të bësh një rrugë me Donaldin në shetë Vetëm këndoj. Dhe ju e keni parë se sa postoj, unë apo jo, në rjetet e mia sociale. Të bësh një rrugë me Donaldin të aqon të një të këngë, të aqon 10 tërë, se duhet kapja të story në dur dhe të nxjeri ato dhëmë dhe bardha. Vdes, unë vdes për live në Instagram, në TikTok, në kështu gjëra. Dhe po të thoja, Romeo, që unë nuk i kuptoj njerëzit që në momentin që i hapin makinës, hapin live-in e Instagramit, të TikTok-u dhe në vend të ndërrojnë marshin, ndërrojnë foton e Instagramit. E kupton? Dhe këtë se kuptoj realisht. Se kupton, baj do të dalim mirë kur dal nga makina, mos se kupton dikti gjë. Ora, le të dalim mirë, po ideja është mos të shtypi njerëzit se gjuna njerëz të shkret. Po jo më nuk. Po dhe me popullin që dal mirë në këtë rast. Kuptoni, kjo është ideja. Dgjoj. Nuk është ky problemi, se aq trafik sa ka këtu, ç'a do bësh? Ç'a do bëj njeriu? Shkë, dori në Instagram, dori në TikTok, do bëj ndonjë live. Për shembull, ne kemi një shok, Sandri, i ku unis me kamion për në Angli, kështu, në mënyrë ilegale. Dhe i thash, kur arriti në Angli, thash, mos i shkoj rruga. Dëgjoj vllajin më thamon, nga pazari i ri deri te Zoguzi, pati çik probleme. Nga Franca në Angli ishte zgjatur. Ky është problemi. Pastaj nuk kupton njerëzit. Njerëzit që nuk kalojnë vizat bardha, po të vinë tek gome makinës sikur i kena i borxh. E kupton? Sikur i kalojnë dashura të vinë ty, po i po vllat të të shtyp dikush tjetër, mos më bëj paj mua të keqen halla. Jo, po nuk i kupton ta. E kupton? Nuk i kupton ta. Nuk i kupton se ta lë dikush dikë. Ha. Ta lë dashura një çun. Po është nder të shtypësh ti olla, se ti me këto ndarje me këto lidhje të këto online tëm, thotë me shtypi Donaldi funditë, se kanë CV ai. Vërtet, ëh? Patjetër. Do të thonë, në çështë do ta shtypja, do të bashkova prap se më shtypi Donaldi. Do të thonë, në gjykatë mund ta jepja si argument të që sapo the. Ky është nen. Ky është nen? Ky që mund të nen. Donaldi nuk qe? Po jo, nuk qe. Nuk qe si punë këta. Okej, mirë. Bën atë kodin okay, e policisë. Po, Lidh mi Alone. Leave me Alone. Në GTA, po. Lidh mi Alone. Okej, sot folëm për vizat e barda për trafikun, po çfarë skeçi kemi përgatitur, shihni tani. Guida Galaktike për të lëmë fol. Allah. Në çun atje? Po, në çun. Okej, dëgjoj vllan, më duhet ndihma juaj. Çfarë ka ndodhur Romeo? Duhet të kalojmë Donaldin matan sot. Duhet ta hedhim tutje. Qetëso se mbar doja bëj zoti. Dje kaluam një kushërinë tim dhe mirë shkoj. Lum goja valla. Lum goja. Ha gjën. Po pres. Me sekonda, Romeo. Jam gati. Nga prif të mbarë, Allah. Rrug të mbarë. Zdoj gjithë do shkoj mirë tja flafin, okej? Okay? E tja flafin, zdoj gjithë do shkoj mirë, okej? Okay? Okej, okay, jam këtu me ty, okej? Okay? 4, 3, 2... Jemi pasko, okej? Okay? Jemi, Romeo, jeshile! Jeshile, nisu, jeshile, jeshile, nisu, jeshile! Jeshi parë ndalje, dhe si tjetër nuk po vjen. Jeshile, nisu, jeshile! Vrap, Donald! Vrap! Vrap, Donald! Et! Vrap! Vrap!
Si shkoj? Vetëm se pak I friksuar. Po mirë, ishte mirë. Po mbas ditës, si do t'ja bësh? Si do kalosh këtej? Nuk e di, tek ty kam shpresa. Sa të shpejt jemi. Po, shumë I bukur kjo skeç. Po çeu skeçi? Ja, faleminderit. Shumë I bukur. Por si më dukesh kështu vëllai? Si dukem? Nuk e di, unë sikur kam para të ardhmen tënde vëllai. Pse më thoj? Se di, pse s'kam një përshtypje, nuk I ndjen dhe pak si guru tani. Ëh. Pse s'mendoj për shkakun që këtë emision do ta bësh një 4 vjet? Okej. Okay. Pastaj do fillosh të motivosh njerëz. Do bëjmë motivues? Po. Ah. Po ti po kalon te kjo pjesa. Do fosh motivosh njerëz. Do merrem si... shumë me tema sociale. Po patjetër mund, si ta bëjnë, patjetër si ta bëjnë jetën më të mirë. Ti mësosh okay. Më të japësh mend. Ti do fillosh të japësh mend. Se mendon se 4 vjet do ta kem suksesin unë? Domethënë kur mbaroj suksesin do merrem me këto gjëra? Jo, jo. Si? Aty është kulmi I suksesit. Aty fillon? Përgatitesh këtu okay. Për të arritur në kulmin tënd vllai. Mirë, unë mendoj se është tem tjetër kjo Romeo. Okej. Aty do ta kesh kulmin. Në moment. Okej, kjo ka pension realisht super puntat. Sepse ne do kemi super super të ftuar. Jan dy super të ftuar. E para, ta them unë apo do thosh ti? Thuaj ti se ti je më servil. Okej, okay, jam më servil. Okej, okay, si servil që jam, e ftuara jonë e parë është Sara Hoxha. Shumë bravo. Sa servila dhe këta. Po, ja, jeni servila mirë. Duke qenë publiku Donaldit, totalisht servila, që totalisht. Okej, okay, dhe I ftuari dytë Romeo. I dytë Albert Ajdari! Okej. Okay. Kap. Po pushoni. Pushoni, do Eduard Trokishi më shumë për Sarma, jeni te Rezia, jeni ka pa kokë. Ai e kuptoni ku jeni? E kuptoni ku jeni? Doni të vini prapë këtu. Desa ju flasim pas pak. Okay. Ju flasim pas pak. Jemi kthyer. U kthyem. U kthyem për të vazhduar me pjesën e sotme apo më. Për të vazhduar me pjesën e sotme, për të thëritur atë më të okay. Bukur, është okay. Mami ajo. Okay. Po. Sara Hoxha! Të ullet, atër Sara Hoxha! Ja, duket. Okej. Kusomëm. E si kongëm. E, dëgjohem. E, kuptoni diçka. Në Dark Sara, barku t'i vendos Beethoven, kështu gjëra, se dhe vjen këtu. E, dëgjohem. E dëgjon Bebi mos kaq. Mos është diçka që ti s'duhet ta bësh të gjën për shkak. Jo, nuk kus besoj. Nuk ka thënë doktori më shko te binjakët. Binjakët, okay, mirë, dakor. Se realist, okay, besoj se doktori mund ta ketë një adresë fallce, që mund ta ketë disa një adresë fallce këtë mesazh, po ti s'e ke marrë për bazë. Po, jo. E kam ignoruar. Okay, mirë, okay, mirë. Sara, po të ka ardhur një nur. Faleminderit. Okay. Komplimentet tona. Si të duke studio se ti se ke parë? Se kam parë live. Jo, se ke parë asir live, të më thënë. Shumë e bukur. Okej. Okay. Që nga investuar shumë. Vërtet? Po, gogja televizion. Për gjithë publiku një informacion, gjatë kohës që ne regjistrojmë për më lërë të flasë, Sara është gjatë gjithë kohës në autobusin e regjistë, që mërët me shdoj gjë, edhe në akuron në që të dalim gajtë të mirë, Me gjithë se, ne jemi budalejnë, më të komplet, por që Sara merë dhe mundohet. Bravo, bravo. Vërtet, jemi qetësuar, jemi qetësuar. Donaldit, bravo që thuat vërtetën për vetën e vetë, edhe bravo që je kaq servil, do me thënë o plako. Po, po, tjetër, po, unë duhet të atregoj o burë. Po, pse ka shqiptar... Kemi një marrëdhënie unë dhe Donaldit,
pak shisi. Ka disa muaj që zhvillohet. Po, servilizmi, asë për të qëtë. Ti shumë një njëri tjetë kështu, a, sa bukur doli kjo, komentojnë në një. Po, mirë shumë mirë. U them të ahullim Sarën, sepse është veti dytë, nuk është një. Edhe, ju? Ullën, ju. Oke, mirë, Sarën, ullën, kalën. Ju e dini shumë mirë se çfarë duhet bëni. Nëse ju jeni në një dilemë, nëse ju mendoni se jeta juaj realisht nuk po shkon mirë, mund vazhdoni të na ndiqni. Po pra fol. Si me ndonë, do shkoj mirë kjo intervjist? Mirë më do shkoj. Po, pa të edhe shkoj. Sepse, të themi, atë që është, ti ke bërë shumë pak dalje televizive, apo jo sa? Po, pak. Pse është pak? E dash që ti është largë vëmëndjes? Jo, po kam pritur që të mbare videoklipin tim, për këngën tim e Veror. Po, oke. Dhe kjo është shumë e lajmë. Sara do vi shumë shpejt me një super material. Është bashkëpunim, Merman Fizullahun besoj. Po. Dhe shumë e lezeshme. Ka një super bashkëpunim, Sara me Merman Fizullahun. Po, Romeo duhet atë djapë. Ma mori më këndën, ma mori si shte këndë e ime. Klipi, ku e keni gjiruar klipi? Këshu më plash, gjyre verore, këshu me pje me gjyra. Me pje, me këmis, me lule, me këshu gjyra, tipike. Ka një kërcim, pastaj tipike. E ke prasë shkëtimi një gjë. A, që shaj kërcimi kështë bënë një levizje, kështë nice, shumë e zeshëm. Shumë i shpesojmë dhe urojmë që ki materialit dhe funksionoj, Sara, si shumë falim një. Po me koncertet, jeni mirë me koncertet? Se di, një një dyquna që bënë koncertet shpesh të verë, do futëm në marë. Po do futemi, oke, edhe një që futemi në për koncertet me Sara, që dherë Sara aty komplet, oke, nice. Nuk i njohë... Ashtë veti dyti, e që e kam... E dhe forta është i delë Sara... E forta është i delë Sara gjeshtë i kosë me kapuqë. Këtë përështë, dhe me kapuqë, shkutat aty, po se është kapuqë. Jo, jo, për të isha kave, unë zakonisht dalë plasë për intervista kur topi. Ose unë kam në i projekt madhë, si që është projekti im. Oke, për debin, për vajzën. Oke, sa muajshë e? Gjashtë. Gjashtë muajshë? A është vendosur emri në muajnë i gjashtë? Apo duhet komentoj? Në 2000 e parë, ishte vendosur emri që muajnë e dytë. Oke, a ka... Në këtë, duke të se goca Ledionit, është më e veçanë se qunat e Ledionit, kufton, kështë asë gjë nuk e bindë për momentin. Oke. Dhe kalim, vendosim një emrë, kalim një dyja, pas të të dëgjo, se... Si se në këto, ose këta të pisit tim, për shumë. Vërtet e... Dhe ma ndronë, edhe akoma jemi pak në dilemë. A mendonë se do jetë edhe emri vajzës një emri qyteti, abe? Jo, jo, jo. Jo? Do ishim go gjatë qësharatë. Në qëfar qyteti e kemi zënë vajzën? E kemi zënë? Sa e shpifa? Dhe gjo, nërë vjenë. E kemi qatë termër s'ka kjo është komplet... Jo, për jo. Oke, ku e keni kryuar? Ku e keni kryuar? E di një saksisht? Ishim në Vjenë, po po, e di saksisht. Në Vjenë? Po, Vjena! Po jo, nuk e ka e në Vjenë. Duke ka e në Vjenë? Nuk e ka e në Vjenë, ok. A e më ndonë, Londër, Roma dhe Vjena. Po, Vjena shumë e mëri bugur. Jo, në fakt, Vjena është e mërë zysh matematike. Jo, nuk duhet. Pletit më zysh matematike. Se, do të doni? Oke, mi, ku ka si zyshat, po besoj se zysh matematike, sigur... Apo jo, jo për ismërin nuk keni shumë për... Jo, për qëmi mund të kemi, ne pa jo mund të bëdhe zysh shkencash, zysh geografie. Nuk është se do ketë emër qyteti, apo? Jo, ja nuk besaj. Oke, mirë. Po, dhe në fund nuk e dimë. Oke, mirë. Po, si po kalonë në pjesë e Stazanis? Mirë. A të duhet në i gjëa, do të haqë gjëa, do të pi gjëa? Jo, jam oke. Jo? Jam oke. Nuk të duhet gjë? Dakor, mirë. Mirë se do të haqëkojmë. Oke. Se është një... është një gjë që në ndodhë gjithmonë, sa e shkojmë zyrë, ne pjesim Sarën, se shkojmë shumë. A të duhet në një gjë, ato të hashë, ato të kishë. Po gjithë kohës, në stop, kujdesim për Sarën, po pra, si që të thash dhe pak më parë, Sara është pjesë e grupit, apo me letë të flasë, se të tregoj dhe unë qëfar influencë të kemi në topë. Po pëse nuk e kuptonë? Mere Sara me ne, burë, e po pse nuk e kupton që ajo nuk është krenari që merret me ne, se ndryshe do të thoshte vetë. Je krenari sa duke thënë. Jo, kur pyesin njerëzit në rrugë, them u merrem me Big Brother, merrem me këto produksione të mëdha. Po binjakët merr. Ja, shikoj. Jo.
Shko për mund Big Brother në këto produksionet e mëdha. Po, binjangët, po më aty janë, kaloj, u flasë, po që aty janë. Mirë shkonë. Dijo, është shumë gjë e mirë që ti nuk ta bën rrafsh, në sensin, kur thuat në sensin të pëlqej, së të pëlqej. Është si që është në rasin e Donalit, që nuk është se kja e shumë qef, apo jo? Ja. Jo? Jo. Kja shumë qef, apo? Jo, e kam shumë qef. E kam shumë qef, për qa të redim. Më urejnë, se kuptom. Edhe ma thonë dhe në sy, nuk e kam problem fare ka. Ta topi, ta thonë që i kam nesë në lode kokë. U mendoj se, Sartë, duhet një link portokalli një shka, që duhet një visa shkojnë një të lutem, një link portokalli të lutem, po, falderit. Po, Sara, kja këtu, sepse ne duham që zdoj gjithë të shkojnë mirë gjatë një intervjist. Se nuk këthet. Jo, jo, nuk këthet. Nuk këthet, se të këthet fati. Jo, Donaldi ka shtrydhur me duart e veta, si servil që. Unë po porosit, unë po porosit një qamë vonë. Jo, jo, do t'a pishtë atë. A, do t'a pishtë. Jo, do t'a pishtë atë. Jo, jo, jo. Po, si me dhja do t'a pishtë atë, se është e freskë kjo. Do të pisa, të lutën. Shumë se qerë për bebin. Vërte? Po mi provojnë qikë sa për kështë që ideja... Ja ka se qerin Donaldi, e kalën e djelë, mos e vritë më ndjenë. E ka si shumë vetë me duar të vetë. Pak si vjenë, Donaldi. Që të dukemi... E dip se po e bëjmë që të? Që të dukemi të zonja Vjolca që ne kujdesemi për ty, që atë pjesë në servilizmi... Dhe qojnë me shëmimi, ishe shumë mirë. Po, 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 po. Gogja. Gogja, ndjen gogja? Po, mësohesh. Po, pa tjetë që mësohesh, njeri është natyrë që mësohet. Njam njeri vetë përgjegjës, i matur. Kjo që do ndote dhe një qofse nuk do kishe këtë mbiemri, për shumë do të kishe mbiemri Skënderaj. Oke, Sara Skënderaj. Unë që jam, dhe më dhe më të shumë të shumë mbiemri. Dakor. Atë privon pesa këti mbiemri, që ti të bësh gjyra që do njët. Jo, sepse unë nuk jam ashtu. Më besa, unë jam thjesht një shpirt i vjetër që shko në shtëpi herët, rri me fëmijët e mi, kam të jetën kështu... Qa njëri u realist, që është një shpirt i vjetër top? Nuk kam të gënjejë. Nuk jam në party animal, jo. Po jo, nese, nuk mund t'i eshë party animal, po mund t'i eshë që të bësh për shumë të dalësh në stadion dhe të bësh tifo për shumë për flamurtarin. Jo? Besë se kjo nuk mandalon në bjëmri, në manë do thoshtë të nësejmë flamurtarin në shkollë. Shko, kjo është njëri sinemo, që nga sinet gjithë, e kupton. Amre. E kupton një njërës. Ju që ndoshtë e pjesë një vete nga shtia tuaj, po si më tjetë nga hapër, që e thjesësh me hund, me goj, me buzë. Sepse besoj se tisar dhe në rjetët sociale, e qik e pak më e të reqës se sa Lori, apo ja? Po, po më ka bërë rjetat, me fakti që kam dy fëmijë të vegjël dhe... Se, mama të justifikime, mama me fëmijë në zirin, akuma më shumë, fëmijë dhe vetë në rjetët sociale. Jo, i kam shmerak, unë jam... Nga ato mama që besojt e syri, besojt e... Ok, dhe syri, palje na i hape njërë të muhabetin e syri, se kjuna knaqisa. Jo, e besoj realistë, nuk tjerë, ka njërë të plotë skeptik për të, po unë duat të ruaj sa më shumë dhe nga që gjëgjë që kam të veçantë edhe afer zemrës, me ndojë që ta ruaj, po nuk kem asë nëjtip që bën foto. Ok, do me thëti, ti dy djemë dhe tu i do, po jo? Ke vendos një bashkë, po? Përse një të e mendojë, dhe në fundin nërvisës dhe ju thëmë përse. Oke, dhe takë një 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 takë. Në të amarin ves publiki darësën, Sarë dhe t'i mbakin djemë të përë. Nuk jo, si apim një. Në të të bërë në që tjetër? Jam okej për momentin. Seriozisht e ka? Seriozisht, po jo t'i do arsë, do pisu se eshtë ata një suflajqe. Të lutëm një suflajqe. Një suflajqe për Sarën të lutëm. Do t'a marrë si së flaqë, në anjë, se duhet të dukemi mirë që ne po kujdesemi për ty, si letë temi atë që është. Bravo. Me qëfare ke këtë? Bravo, të lutëm. Me mutarë gjitha, ke qatë gjitha se... Në falës, të falën dhe rojë. Jo, që të haja jo. Me kemi marrë shë që mos të marrë një të logon. E ha me mishë deri? E ha. Jo, jo sot. Jo, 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 të tash, pa tjetër. Jo, të lutëm. Jo, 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 të tash. Të lutëm. E i mbaje thjesht në dorë, su se thonë që nuk ja dha, ja. Shumë falim dhe. Ja dha, okej? Ja dha, su faqen. Më vonë, pasaj. Oke, të regoj që su... Një sekundë, se të një moj unë. Edhe? Qa, po të fashin vazhdo, bëjë intervjistën. Okej, mirë, po flisja për pjesën... Jo, jo. Mos ma këtë dorën. Po mirë o pak do asë. Mos ma këtë dorën. Ose kontroluar. Jeshtë arzan, mos ma këtë dorën. E shikoni që njerëzit me lek hanë suflaqe. Njerëzit me lek hanë suflaqe. Jo, jo, bo. Vazhdo për gjithë. Jeshtë arzan, të lutëm. A të duhet në një që tjetën? Të lutëm pilafin. Pilafin. Ka pilaf aty? Pilafin o kaf, pilafin. Ka pilaf?
Pilafin. Okej, pilafin shtet. Na asni pilafin, ju lutem, please. Faleminderit. Okej, po. Faleminderit. Hajde këtu djali. Bravo. Na lidhë pilafin këtu. Po le të kemi këtu gjatë kohës. E le të flasim. E mbajmë këtu. Dhe më tha Ledioni, kujdesa ty tha se mos stresosh ta mos ngri tensionin nga shakata e hartit. Kujdesa Ledioni, zbesosh e Ledioni. Jo, më jo, e thash. Po bëjnë mua ato. Do e hash? Jo, jo. A me kos? Kosin! Ka kos? Kos, në e sil, në e sil. Kos, në e sil kosin. Do hash apo ta unë, se nuk e kosin. Hai, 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 mos i lukë. Ok, shumë. Sa i spiho, sa i spiho. Edhe i kësha thënë lorit për kësë tapën e. Po mendoj që duhet të... Do të ullon? Pa. Më të spifa. E? Gjamë në gërë të spifu. E? Pa? Oke. Po të deshe. Të lutja më mbërstirat. Më mbërstirat do kashë se të erdi kokës. Më mbërstirat. Sa i zërë. Kemi... Kara të do t'jashtë, të lutja. Pa, pa staj, mos pëmi... A jemë mirë? Po, po, jemë mirë. A jemë mirë? A jemë mirë? A jo patatë janë, dhe a jo pisa. Shumë shumë mirë. Unë shpesoj shumë që të kujdesen për ty këshu. A kujdesen këshu për ty? Kujdesen, po, kujdesen. Doa të shoj ju, a do kujdesen në të ardhme? Ne, për qëfar? Për bebat e juaj, në të ardhme. Për gratë tona? Gratë, po. Se kur është në barës, besoj se kujdesen do të ne. Apo, kujdesi Më falë, do të marim në i pisë në gjë? Po, të lutëm edhe një pisë, a do pisë? Do pisë, po anë e si në një pisë. Po, të lutëm si në një pisë, të lutëm. Ta anë. Që do të asë, të lutëm. Për një pisë, të na falë se na gjithë e pak rëmës, se sa kemi shtruat të bardhat, po, okej, mirë. Jo, Sara, unë se s'kam i përshtypje që Sara do thjesht i shikoj gjërat. Tja, a ka shumë? Ka shumë jo. Jo, lere, lere. Jo, më se dhe marë për vete unë, të ta një poshtë. Ta një mlekë. Oke, e kam lere? Nuk, po pra, më starë për në shumë. Shumë të të unë, da të keshë. Stazi, me lekë të topit jam lekë, me lekë të topit. Bugjet e shajit. Oke, bugjet. Fatura e në to. Oke. Oke, oke. Në t'i gjo. Tora. A mund të vazhdojmë me pyetjet? Mund po. A kemi lëshë pa? Jo, s'ka gjë, le të bëjë donaj. Oke, ti sari 26 vjeç apo? Jam po. Si të duket? Sa jeti? A, që jam dhe 95-a. Shko kush dalim 25 vjeç e Sara dhe është në drejtimin e topit. Kurse unë jam pukara. E kuptar? Shko, ja kush... Dhe gjo, kam në një gjithmi. Ja kush dalimi të dashur mishë. Sa vështirë është? Kur ndanë këto në ranë më të nërë? Kur ndanë këto në ranë pra, oke, hajde, varja. Në jetën tjetër i shala zotin të ambijen dhe në në njëgjikë shumë. Sa vështirë është jeshtë në drejtimin e topit? Ti jenë në drejtimin e topit bashkë me Lorin, apo? Po, do të gënje nëse thaj që jam unë, është më shumë Lori. Unë e ndimoj në disa projekte të topit, po... E para unë jam mami, edhe prioritetim është të jem mami, që... Oke... Nuk gjinë, kam pjarë. Ma falë, shumë. Prioriteti jo të shtë jesë mami. Po, oke, po gjatë periudës së bigu t'i e marë shumë me... Po, po, aty zbulova dashurin ti me realisht për televizionin. Oke, se nuk... Nuk flasë do. Vazhdo një flisë një orë, po. Më tuaj po të të gjoj me ëndje. Po të gjoj me ëndje, po flisë një për drejtimin e topit, apo jo. Êshtë më shumë Lori, the. Po. Oke, pëse sepse ti e fokusuar pa këtë pjesë e shtatzanis, po më thoja? Pjesë e shtatzanis, po dhe të rritja e fëmive që kam në shtëpisë. U mendoj që, pavarësis gjithë angazhimeve që unë kam në top, fëmijët ka nevoj për mamin, edhe sa më shumë tje me ta, aqë besoj njerës më të mirë do bëhen në të artë. Po mirë, ari në që ledioni me fëmijën? Rimo, po, që në duan mamin. Që në duan mamin, oke. Kush ka mardhenje më të mirë me fëmijët, tia apo ledioni? Varet, unë jam ajo që i kujdes kër janë pa qef, kur duan të përkëdhele, ledioni pas asha i artisti që i motivon të gjënë. Nuk mund është do të vazhdoj si një intervjist të tjërë. O njëri së murë, po si më të arë suflajtë se me... Në? E, me gjopa, është shumë interesantë e gjithë gjia që dhe, por unë nuk kuptoj diçka. Që ti e thjesht 26 vjeqa. Pa. Ti me 3 fëmijë. Po bëhet. 2 e gjysë. Po. Po. Gati me 3 fëmijë. 2 fëmijë dhe 1 pit stop.
Tani, kush është mesazhi që mund t'i japësh vajzave të sotme që thotë, "Oh, shumë herët për bërë fëmijë." Që janë 30, 31, 32. Jo, nuk kam unë askush për dënë mesazh, se mbase realisht ishte shumë herët për të bërë fëmijë. Okay. Unë e mora atë vendim dhe jam shumë e lumtur, shumë krenare për vendimin tim, po që dhe po të kisha pritur 4-5 vite. Prap do i doja, prap do. Okej. Okay. Do isha kjo që isha. Okej. Okay. Gjatë periudës, që asa të hajë kënjë njëri së mërë që mu poftisë e ti mua, do bëjë emision e ty unë, o debil, o debil. Të thashë morim Big Brother? Po, pra, ja pra që, a e sa unë, a e sa njëri me ka... Okej, më dollë të shtetë, flasim për Big Brother. Okej, flasim për Big Brother. E që në kryet të produksionit. Ja, pësi negativ. Ja, pësi negativ. Ja, pësi se jam... Ja, gjarë bilu nga smo kura bu, nga smo do nali, bravo. Por, mund mos t'i bërsh të sy me të njeri unë afer, si me ndonë. Jo, jo, nuk e faj, nuk e faj. Pra, ja që nuk jam njeri negativ. E, Sara, ke qenë realisht? Ke qenë realisht të një periu shumë nga rkuar gjatë bigut. Pashtë. Si është të drejtosh një produksion të tilë? Dhe kush sekret i një produksioni, po ashtë, do me thënë, ashtë të sukseshëm? Të drejtosh një produksion tjilë, e para nuk e bëj e vetme. Kam pasur njërës shumë të aftë afrë vetës. Absolutisht, po i ke drejtuar. Bashkë me Lorin, po. Bashkë me Lorin, besoj, po. Besoj qëllë të sukses Big Brother ka qenë, e para, kasti, spektakular, që kemi pas. Besoj dhe ti njefë, disa nga ata. Oke, këtu... Histori njërzore, histori njërzore, pashtu. Këtu ma përzjeve, këtu ma përzjeve, këtu nuk ka do të më kasti. Kush kasti? Donaldi? Aman kështë. Donaldi, no? Ja. Që di që ju doli mirë me këta aty brënda, se mund. Dhe që mos tishe për mua, ti tani akoma do ishe në vizionin, ta shumë, që që vazhdojnë. Atër, po fisi për Big Brother, dhe si të zërë Big Brother. Më falë, po. A do la prapë negativi, Sar? Jo, më i mirë. Oke, përdoj. Oke, vazhdoj me pjesën e Bigut. Ti ke argjër shumë ko, argjër shumë energji me produksionin e Bigut. Ku ishte sekreti i një produksion, përveç kasti, ti... Staffi, puna i palodur e staffit. Realisht, ne u dashuruam atë projekt. Fëllim e morën pak me frikë, pas taj e shumë qasë në shpit tona nuk shonë, mësër se merë shumë një shpit madhe me 20 njerës ta ishen. Oke, dhe isha shumë kurios. Disa ishen më problematikë se tjerët. Kush ishi këta? Kush ishi këta, Sara? Kush ishi këta? Varit do e afemë. Varit do të afemë, për loqë këmë këti kush ishi këta. Ata, tha, kër e përmlodhi ma ata, ishte mirë, ishte okej. Po flisim për pjesën... Jo më shumë, unë kam suar nga ata dhe jam kjo që jam sot dhe në projekte të tira do jem, falë atyre, falë stafi që nga pasë. Sëpse njëri që përmisojës dhe njëri që, oke. Oke, kur, qëfar projekte është do kesh në dorë të anja afer? Tani kam një këgja më rëndësi. Oke, pa tjetë që po, po ne prandaj t'i solën këmë. Jo. Ma angër të morë t'ja muaj që i e bërë pisa t'yti. Dale më se s'mun të rishti t'i dhe shtatë zanë këtu prit. Pritim ledhin këto, më falë donaj. Që ishte bërë pisara, ishte bërë toka. Më falë donaj. Më të këshu këto. Fanderi. Ja i ku dhe kjo punë se thonë janë të pisë ta. Po ndërko që unë presë që projekti im të rritet vetë. Në qëfar muaj i bje që t'lini goca? Jam superstitës dhe nuk e thëmë. Oke, mirë, bje nga statorja për. Oke, do dalim vizires të puna jo. Jo. Oke. Po punoj gjithashtu, bashkë me një skuadër fantastike në top. Oke. Për një projekt shumë të rëndësishëm që fillon nga tetori, i cili është Dancing with the Stars. Oke. Besoj është projekti më i madhë në top, të zonin që vjenë. Projekti më i madhë? Po, është i format i BBC-së që është parë në Shqipëri, po besoj do sjellim i qka më t'abdejtuar, më në më përkohon. Po, do me thënë, do fillë kjo projekti Dancing with the Stars. Oke, si janë prismë në Dancing? Përpos shumë projekteve, po veçanërish me këtë mere munë. Aha, e shikon, në na oqi me njanë, me këtë mere munë. Po përse vëtë mere? Po jo, mëse ju do ju kemë më mëzidhe. Donaldi mund i betë zëmë amal, a i ka përqin një super projekt, po unë po filloj përpondijem për angusht këtu e, këtonë, a i do jetë një super, pëse s'flet këshu dhe për neti, qa ke?
Unë të dhash të këndrëm. Po ju jeni mo një super projekt, ju nuk keni nevoj për reklamim. Si? Ju jeni. Ka të drejta. Super projekt, nuk keni nevoj për reklamim, flasë unë. Po duhet të hap prapë, nuk mute. Okej. Sara, zuar. Po kjo pëse dhe më cënua, po? Êshtë njeri së mërë, më thjeshtë nuk e di pëse paguani ju të topi të, më të paguani për së mundin që ka. Gjo, hajde me ofertë, kuaj, më paguani mua për të gjithë. Po, bra, po ideja se kënë dërynë, dërynë ka. Me që jemi të këto pjesa e pagesës, ti me... Big Brother me hundë e dyshi, super farë. Me, farëndaj, me. Në futet e ty shiro me. Me që se ishim të kjo pjesë të pagesës mes vëlezërëve. I ndarë në lekët me Sarën? Me Sarën? Me Sarën, me Lorin. Unë me Sarën ndajmë shumë mirë. Unë dhe Lori pak problematike. Sarën, i ndarë lekët me Lorin apo jo? Ndajmë, po. Ndarën? Ndajmë. Lori merë nga lekët e mija. Vërte? Lori do të prokësë ushim. Lori do pakuaj palestrën. Dhe pa për të mas kutohet. Jo, jo ajtë se duket njështë. Ama se duket që avisit me firma me gjyra ata një. Jo, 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 jo. Jo? Shpenzojnë për gjatë ndryshme. Për gjatë ndryshme? Këma veti kësha shpenzojnë, shpenzojnë. Po jo, bra, po normal, po që shpenzojnë, shpenzojnë ta një, më të një ati që është. Unë shpenzojnë për fmijet, për mirëbajtje. Po Lori, se Lori s'ka fmije? Lori, pasaj gjaj që unë hargjë për fmijet, hargjën për gjatë personal. A i ke thënë njërë bolë më mërë lakë? I kam thënë, i kam thënë. Po nuk mësojnë këta, fmijet e vejgjën. Nuk mësojnë fmijet e vejgjën, pa është me madhe se të në mësë asinë. Êshtë, por edhe në batë mi që Lori është mja i më parë. Po në pëse është kjo përstupja, sigur Lori është me vogërës të ty? Se është dhe me vogërë në trupë, edhe njërës me në që me vogërë. E matë të kësho, është shumë e lidhë, është... I do shumë, por nuk është nga ata teze që ullet në tokë dhe flonë luan edhe... Nuk është ashtu? Gjua to, jo. Po që farë teze, i blenë ajë dhurate kash? Po. Kash? Në që? Po dhurate e blenë me lekte vetë, apo me lekte tua? është teze që... Do pushohet lona në mos qajmë, se të blenë një karamele, Lorë. Vërtet, unë në kështë... A, bën dile. Êshtë njeri diles. Diles. Po mirë, Sarë, ti kure shikon Lori me fmi, për shumë? Kur të doj Lori, ose? A, do doje të beshe një... Një teze dhe a do ishte teze ashtë mirë, sa që është Lori me fmi të tu? Unë shë teze fantastike një herë. Sa kritika pasa për Lori, zotë më. Po, unë kam dhe një motër tjetër, që nuk ose imbash përse dhe më të Lori, ose... Më bëjmë teze halë nga familjarët e tje. Më të bëjmë halë, po. Pa vazhë, shpejt për halë kam përstipin. Shpejt, po, shpejt, qëmë shpejtër. Në zikë vetë më shpejt halë se teze. Po, kam përstipin se po. Okej, tek pjesa e qunave. Kush është më i rapt? Ti apo Ledioni? Ledioni më më vdes për ato. Vërtet, është më i... Kuma ato më kanë pyrë lëngu. O, Ledioni i rapt? Rep të shpa, po. Serozisht, më një rep të ty? Ata duke si kësho, dybe bak kësho, ëngjëllorë të ti, mi që s'me nëse ka bime. Janë, janë. Mos t'i marrës në sërsh. Ok, dakor. Mirë, kur kishim Ledionin dëftuar të unë emision, ne pëtëm Ledionin a thoaj tre gjira që ty nuk të pëlqenjë të kësara. Pa. Ose që të pëlqenjë më pak. Tani, mendoj se t'ka artë momenti që ti të lash hakun. Dhe të thoaj tre gjira që ty nuk Po, gjë e parë është që pranon të pyeti nga ju, edhe i thot gjëra që s'pëlqente. Jo, po do t'i thuash dhe ti pra tani, laj hakun. Jo, kjo s'pëlqente që ka filtrin shumë të largët se time. Oke, s'ka filtra fari, thot gjëra, për ne që kjo është gjë mirë. Jo, është mirë, dhe gjë a i është në të fushë, nuk... Oke. Gjë a dytë, që është një binyak i luhatur, dhe unë realisht se kur mërë me dy njerës, një kosisht njerës, më përqen këtu, pasetë të dëgjë se unë jo. I ke vendos emër binyaku tjetër, personalitetit të dy të Ledionit? A i ka pas emra nga shokët, që është rjeti, Liu dhe Diu. Diu është kjo negativi, që delë herë pasetë. Po me këri më shpeshti, me Liu në apo me Diu? Liu, mo, kur vjen Diu, i ki unë. Liu, i ka!
Sa ke pa... Më shumë është... Okej. Më shumë ko kalojmë bashkë, më pak del Dio. Okej, më pak del Dio. Dakord. Kur ka qenë... Dio është ai njeriu që bën uf buf për çdo gjë. Kur ka qenë në fundin që ke takuar Dion? Kur isha Big Brother, kaloja shumë kohë Big Brother e Diu ishte që... Po Diu... Si s'kallove ko me ne, si ngila aty, ngile në pune. Diu, që nga me neva të lika me barë, me sa kuptojmë. Pa. Diu ne pas këtë akonja tre herë në jetë të tonë. Diu është akuar tre herë. Okej, dhe treta, se të vetëm dy. Po e treta. Është shumë kërkues ndaj meje. Dëmë dhe na i ka një ide për mua, se si... mund t'jem për potencialin tim, sa ndonjëherë kur unë nuk dua më të lexoj të librin që më ke bler për pushime. Se një tipa që lexoni shumë bashk? A i lexon, më ble libra mu, unë rrinë telefon. Ja ta libra ti përdor për të lënë telefonin. Edhe a i fillon, se të lexon, të duhet lexosh, sa mi lexoj atere kër u lidhëm. Se kër u lidhët, ju keni... Po kësha komore, Donald, lexoja, si s'lexoja. Si i rrenë sy me libër? Po, me libër, ja. Me i rrenë me libër, hajde kujtë. Ja morë e libri në dhe asyre. Jo, unë e vlosoj që ka shumë të qëmërije, se njërë që pardhejt mendoj maksimumin tënë, po ndoj herë, duham thishti me kënë njëri unë telefon. Da, normal që gjithë njështë të telefonin. Po mirë, deri në sa fëmi mendoni se mund të shkoni? Kërës është limiti? Mendoj e kemi mbyllur e me. E kemi mbyllur? Po, ama Diu si zjetë bes ka përstëgjë. Mos u bëf Diu me nerva. Mos u bëf Diu me nerva. Jo, Diu... Ne i donim të tre fëmijët, qyqyr i treti është vajzë, sepse atë me zi prisnim. Edhe besoj kemi mbaruar këtu. Dhe pse, unë kam kaluar nga një fazë që më tonë njerëzi që Osara, po do lodhesh me tre fëmijë, në thani janë, po motra do motër. Motra do motër? Po, këte e thua dhe duke dritë në telefon për shumë që. Je kështë, o Diu, po motra do motër. Gjëse, se ke menduar para të shketon. Po mirë, super, unë mendoj se dhurata ka ardhur. Ka ardhur dhurata, o kërë dhurata? Po është një dhurata që kam bërë personalisht më starës. Vërtet, që është kërë dhurata? Po, të lutem. Ose di vërtet të gjithë, qëfar është kërë? E kemi bërë me një super paketim. Me gazet? Tash më se me cheeseburger, më në i që. Jo, nuk e cheeseburger, jo. Te kam bërë me shumë dashëri, realisht. Këtu ke një safun. Këtë një palë qorape. Një palë gjeta? Po. Po t'i lëtë tu, mos mi këthe, të lutem. Mos mi këthe. Jo, më durat e vlerësojt gjithmonë, si njërës t'irë që jemi. Falim dhe e. Okej. Okej. Duhet i vesh, ta përdo sapun. Jo, atë sapunit, okej. Jo, atë sapunit fute mes robave, dolap. Për e të mirë. Që të mbajnë e të mirë. Përpara se të largohesh, Sar, dhe ti do këthesh prapë në një pjesë të dytë të emisionit, që ne do kalujem në një hapësirë publicitare, po përpara se të kalujem në një hapësirë publicitare, ne kemi siguruar disa foto. Dhe kjo është e vërtet. Dhe kjo është e vërtet. Kemi siguruar disa foto. Po. Të ledionit. Ok. Të cilat... Unë nuk do doja t'i tregoja këtu, në sytë të gjithë publikut. Por po t'i tregoj, se kënjë njëri është nuk do doja t'i tregoj. E pare punë se jam servil, në para, dhe dyta, do të tregojmë sa më i drejt me ty. Nështë aty nuk do të pëlqenjë pami që do shikosht. Po duhet t'a për sytë më i vaj. Nështë ta mardhënja jo të do ndryshoj pas ti momenti, po që unë do t'i tregoj këto foto, sepse do isha shumë i keshë në qofë se nuk do t'i tregoj, dhe në këtë mënyrë unë tregoj besnikërin që kam dajteje. Të më falesh, për që duhet i të rëgohet. Okej. Jo, për shvërteta e, nuk e përqeshe. Okej. Kjo është filmi parë Ledionit. Po, është Ledionit, këtu që shoqërohet me disa drog dealera. Drog dealera. Unë nuk e di si e një tipu për Ledionit. Dhe që shkonë në Meksik shpeshe. Po, nuk e nuk e si... A, shikon, kjo pra është asë... Sy e ja, qyshja. është Ledionit, prap. Këtu që është në grafik. Kështë e parë këto? Nështë ta... Jo, të kështë e parë. Kallim në pamit e tjera të Ledionit, që ne kemë të më falë, së të gjëra mund të ndikojnë... Shko me Zelenski, mu. Me Zelenski. Shumë mirë. Êshtë krau i djatë i Zelenski. Shumë mirë. Se ndoshtë ta më të njëmë. Êshtë dhe një foto tjetër, që është Ledioni prapë. Okej. Êshtë me disa gocën Maldivet.
si Maldive. Po, ja, ja s'ka për legjonin, po pra. Po ku i ka gjetë gjithë ato Maldive? Ka marrë motili stafin. Okej, mirë. Më falë se nuk... Nuk surprizohesh? Jo, jo, e dija më këtë pjesë të atë, kërë e dija më besaj. Okej, nuk doja që këto foto dhe këto imajës të ndikojnë në mardhenjën tuaj, për që unë e tharës një... Dhe gjo, jemi në qiftë shumë e konsoliduar. Dhe këto gjëja lejojmë një i tjetë, këto pushimet në Meksikë. Edhe këto këto internshipet si Zelenski. Okej, dakor. E ke shumë lërgë meje. E ke shumë lërgë meje. E kam qa? E kam në vështi? Karakter shumë lërgë meje. Po, po. Po, lërgë, lërgë, lërgë. Okej, këthemi vetëm pas pak për të bërë disa gjëra shumë interesantë. Plasë pas pak. Vilarti Flash. Vilarti Flash. Mikëtyrë, ne kemi bërë një punë shumë të mirë, kam përshtypje. Ka. Me marketuam e më një tonë shumë mirë, të mjë të që është. A jetë knaqën? Mirë, mirë. Je mirë? Je ti mirë, apo jetë knaqën? Jo, shkoj mirë, jam e knaqën. Të gjithë të thonë Sara, tani Lori nuk... Mendoj se dhe kafen duhet të vendosni Sara kafe. Jo Lori kafe, si me ndoni? Bese nuk dhe, këtët nuk dhe bënë. Po pëse nuk bërë një kapsu Sara kafe. Po sepse nuk bërë një aparatur ekspresit, ja vendosë që emni Sara, dhe kur vendosë kafen, Sara shtry dhe Lori. Po i thash, po zhjithë Nina. Sara po shtry dhe Lori. Êshtë Lori shtry dhe Sara. Po, oke. Mirë, kemë kaluar një pjesë tjetër që ne kemi shumë për zemër të pjesën e lojrave tani. Janë 4 kuti. Nuk janë 4, janë 5. 1, 2, 3, 4. Ta futa. Oke. Sa po ma, futi. Sarë, kjo është idea. Ti duhet të gjithë se shfarë ndodhet brënda në kuti. Oke. Ti një nuatje në kështë unë të fort anis. Kombar pak kërës. Qelë bet një herë që unë kam përshtypje nuk është ere Donaldit. Jo. Kam përshtypje në se jo. Të radhë jo. Të se më atat lau. Dhe unë lava. Në nëmë njeri që i bërë gjërë. Falim deri Donaldit. Oke. Unë them se duhet filojmë me kutin e parë. Grasha të gja nuk duhet të vinë shua afermaceve, gjyët për vaksimuar. Ska e se kemi disinfektant, po hajde. Po, si bëni njëre një kota. Afer gjirafave ti grave, po jenë të rezi, hajde. Si a bëni nëna tona, nëna tona ka linë porsurës. Porsurës? E ime ka linë spital. Që qatë të ashpreje këshu, nëna të ka linë porsurës. Ok, mirë. Filoj me këtë sartë? Pa. Ok, duhet të gjesë se shfa, ok. Aj, aj, aj. Jo, mas qiko. Nuk si kam. Okej. Prejshë nga më shumë. Jepi, duhet të gjërës. E të skupe, si atë gota që kem bleta, kështë të sonë. Ne, të stejtë. Mund të gjërës, farë është? Mish. Jo, nuk shuhet, jo. Nuk është mish, nuk është mish. Mund të gjesh realisht. Mund të gjesh, nëse prek mund të gjesh. Mish, mo. Ideja, sar, e kuptoj që ti ke pushtet, po ti duhet të rishtu në mes tani, e kuptoj, duhet të më gjesh mo. Jo. Mish, mërë është. Mish? Jo, pra, duhet të kontrolosht ta ma. Po nuk është mish, pra. Bu dorën të kontrolosht. Nuk fiset, bëjtë kërë preka. Okej, është një mëlqi. Mëlqi, një mëlqi. Të brëndshme pra, të brëndshme pra. Të brëndshme pra. Po pse bënë si ku nuk e gatuar në njërë plëndësa? E gatuar në njërë plëndësa? Po, pe kam shumë me zita prek, mishin. Po si e gatuar, e gatuar me këshu? Ledion të dhe pak t'i ganë. Se kapse, oke, mirë. Të sugjeroj që mos të shohë, se më duke se të ajo ku ti e parti pe. Do të rishë drejt fare dhe futi duar të mam. Njepi? Jo. Qashtë? Shu, si janë ta mondanë pana. Italian, po gjiz. Jo mos e ishte këshu si e mërcira. Qarë është gjiz? Dhe gjiz me këshu, salat ruse. Në kam që zishtë? Jam është slak. Slak, po slak. Slak me pana bet. Okej, mi kalujem të ku tjetër. E gjeti. Shpresoj të gjeshtë të tjetër se kjo është e lezeshme. Po unë kam shpje katë fort në uha, tjenë mora. Gjepeshko është kjo. Aha, pa një. E kafson kjo këtë gjena, Jo, ati e pe. Pesh. Oke, mirë. Oke, gjedi. Pesh. Shumë i bravo, pesh. To të gjitha do t'i marrës, do t'i gatuar, do t'i arë sonte. Oke? Që nga porositi ledioni, fusti peshku se nga gatuar i sot. Oke. Kujdes.
Kujdes. Po. Ha. Ose shiko. Ai sa i vjen. Jebi. Të lutem se nuk duron ndonjë dhurë aty brenda shtëpisë. Të lutem. Të lutem. Mos e shiko. Të lutem. Trago fair. Të lutem. Të lutem. Tu duhet të kocet drejt. Ja. Ja, ja dik. Çfarë? S'ka gjë. Godita ndaj që të shtyhet me këtë. Hajde. Kalerin çfarë? Jo, jo. Jo, mos e shiko. Mos e shiko. Mos e shiko. Mos e shiko. Jepi. Të lutem. S'ka si do të dimë na stafi. Stafi është me ne këtu. E prika, prika. A, është letër. Letër. Okej, dalë ta drejtë. Pasi letra që vjen me kanarinë. Vërtet, letër, ku ke parë kanarinë që vjen letër? E ke parë sikur shesin këtu nëpër kafazë kanë gazetat shtruar. Po, bëj kafe, bëj pis kafazë, më luaj në pis kafazë. Sara? Ky është Zarp. Zeti letër. Ky është Zarp dhe ti mund ta lexosh. Shoqja Sara. Të na roni sa malet. Shokët kanë këtë letër, lutje dhe zotimi për ju. Shoqja Sara. Përsëri. A pranon publikisht këtu për para shokve? Nuk është një gjë me rëndësi për publikën. Jo, jo, duhet, jo, duhet ta lexosh. Të lutem. Të lutem. Që pas ditës së sotme do na rrisësh rrogat, me sinqerisht shokët. Shokët, ku shokët? Shokët e përgjithësisë, se ka bërë stafi. A do i rrisësh rrogat? Që pas ditës së sotme do rrisësh rrogat e stafit. Unë do të çoj shënim, po se dia do të gjatë më sata. Okej, okay, Lori që nga mbi ty pasaj. Okej. Okay. Nuk pasje kompetenca. Jo, s'kam. Do t'a grisim? Jo, ta maj kujtim? Ta marrës kujtim? Oke, okay, mire, do kujtim. D'akord, mire. Okej. Okay. Ishim me Sara Hoxhëm. Ishim bashkë me Peshkun, Slakun dhe Mëqin. Por, Sara nuk mbaron pun këtu, sepse ti do rikthesh prapë në pjesën e fundit të emisionit, apo jo? Bëj sikur se di, bëj sikur se di, bëj ua. Do kthehem. Po. Me si po pret apo jo? Duket në fytyrë, duket në fytyrë. Falenderojmë Sara Hoxhën që ishte deri në pjesë të emisionit me neve. Të lutem, shoqërusi të shoqërojmë Sarën. Mund ta shoqëroj Sarën. Sarën na prit, nuk vonojmë shumë. Okej, okay, Romeo, mendoj se ne duhet të vazhdojmë me pjesën e mbetur të emisionit. Ne vazhdojmë me pjesën e mbetur të emisionit, po po duhet të thrasim nga ato, more. Ato? Po ato më që a të ftuarin po, e dytë. Të ftuarin e dytë që ti e ke pas për javë. Ti e dëgjoje zërin e tij për javë, por fytyrën nuk ja shikoje. Po. Po. A je kurioz që ta kesh afër? Që t'ja shikoj fytyrën? Po patjetër. Po se s'e kam parë ndonjëherë në fakt, po. Ftojmë në studio Arben Ajdari! Që ta kuptosh pse u lërasin. Mendojnë se do ju japësh gjithën nga i shtëpie, kupton? Të marr një listë. Një listë, po. Ose në mos shtëpi duan të bëjnë një shtesë, për shembull, ndihmon. Ndihmon për një shtesë, një shtesë. Vogël, vogël, ama të vogël. Okej, lehen e keni. Ça bëjnë njerëzit për një shtesë? Herën e fundit, shtesa më e vogël ishte 2 katë. 2 katë? Më ndodhi në Elbasan, po. Se vogël 2 katë. Ishte 2 katë. Kërkoni një 2 katë të vogël. A se doni dhe 2 katë të vogël e doni? A, si në ato të vogla, më një karburant poshtë. Ku e do shtesë në vogël? Po të shmija, qa katë i e ke? E ke këshu përdhese? Mirë, përdhese, mirë, do të ashtojmë. Do të bim lavash të gjitur atë. Kur të aparkosh makinë dhe të alash. Ok. Ej, o Arber, po si jam? Mirë, shumë mirë. Si kalora? Vjen mirë që falënderit për ftesën edhe vjen mirë që ju shoh këtu në Top Channel me një program që është diskutuar gjatë kohës Big Brother dhe vjen mirë që realizohet. Faleminderit shumë, faleminderit ti që erdhe. Faleminderit shumë. Ja ka prapë ftesave. Dhe ta njëtë të shtesave prapë. Okej, okay, unë të pa umur kohë të ulemi dhe të vazhdoj me okay. Intervistën. Hë pra fol me Arber Ajdarin. Kësë poltroni.
Ja, se Romeo ka fiksim që do bëjnë një gjë kështu. Jo rastësisht ftuam Marbrin. E bëm për ty, për nënën atje, për gjithë motrat, vëllezrit. Ma ndiqni. Së shkim, nuk është e thashë. O kyem. Sa lezeqim. Sa i mirë që është më, sa pozitiv duket, o Arbër. Shko vetëm shikojmë dhe i qeshim. Jo, thjeshta në thuaj opinionin tënë për... Mjeni, dhe ju, mjeni. Si me ndonë t'i Arbër? Që? Si me ndonë t'i Arbër? Për atë jo thjesht si me ndonë? Si, opinioni, si e në përgjithësi të të bëjmë pyetjet. Kam shumë. Si me ndonë t'i Arbër? Edhe pyeta një këshu si me ndonë t'i Arbër, që ta jepje në një opinion të përgjithësëm, për shumë për Romeon, ose për, ku t'jumë për publikum, për studion. Si me ndonë t'i Arbër? Nisë, se për qëfar me ndonë e t'i shumë e bugur, edhe mendoj që deri tani ja keni dalë, që të prodhoni një program të këndshëm për publikun, edhe shpresoj që këshu vazhdoni deri në fund. Falendit. Sa i saktë është, tamam, oke. Shërbet. Nice, ti si ke qënë? Mirë. Jelov? Me shumë angazhime, por mendoj mirë, përsa ko vjojmë që projektet të ecin dhe të ketë progres, mendoj që jemi mirë. Ne donim ta njësim intervistën me Arbrin në fëmirin e vetë. Si ka qenë Arbrin fëmirin e vetë? Me shfar njërëzit rëthohej? Si e ka kaluar? Ishte një tip që luante? A ke qenë kaj serios në fëmirin tënde? Në sensin dhe kur ishe 10 vjeç vishe me gjaketa, këmishe, këshu? Jo, në fakt, kur kam qenë fëmi, derin moshën në 2 vjeçare, besoj mami më vishte si vajzë, përshkak se isha pas vlajt edhe priste vajzë, edhe për para se t'indja unë kishte blerë përkujse vetëm gjëra për vajzë. Vetëm ropa? Po. Se zyrë? Po. Dhe... Po dale se deri 2 vjeç i bje që 2 vjeç të doli ty. Po, deri 2 vjeç. Edhe gjata saj kohë unë kam qënë edhe pak pa qef, kalova një fëmirit të vështirë. Pa qef? Si, do më të flasim, si pa qef? Jo, pata një infekcion një cili më mori disa vitet, ndoshta edhe duke më rrezikuar jetën, dhe prindrit mi më tregojnë që doktorët asë kohë kanë thënë që e ka jetë dytë. O, për sa vitet zjatë i kjo problemi? Ka zjatë për 5 vjetë. 5 vjetë? Po, për 5 vjetë. Dhe përgjithisht kam qenë fëmi i urtë, kam qenë fëmi që... Mamaja ime që më ka njoftë, që ku kam qënë fëmi, më thotë që si ti mund është të bëja 10 fëmi. Sepse ishe një fëmi që... Që nuk të apje probleme? Nuk krijoje probleme. Pastaj, baj mëndë që pata një lëvizje të jetës time, kur moshën adoleshensës, që fillova të isha dhe pak më i lëvizshëm, se qa ishë mësuar të më shikonin, dhe por pa... Pa dëme të më dha në karakter. Pa dëme në karakter, por që ke qenë gjithmonë ai njeriu i qetë, si thonë. Po, mendoj që hyte dhe shpresoj hyte kategoria e njerëzve të qetë, por impulsiv përsa i përket objektivave dhe punëve që duhen realizuar për të arritë qëllimin. Unë... Nese, unë kurios jam që të të qotë veshë u si gocëmë. E vetë nga mënyrë për... E vetë nga mënyrë për të të tëtuar dëshiren është të të regoj një fotografi. E ke? A ke një foto? Nuk e kam, tani, po mënyrë tjetër për të realizuar dëshiren nuk kam. Arber, unë jam shumë kurios. Ti e djali një prokurori, le thejnë. Ish, po. Ish prokurori. Sa vështirë ka qenë për ty që të bësh gjyra që ke dashur, të kesh atë lirin të ndë, a ka qenë e vështirë? Do të thoje që s'pari, për babajnë dhe mendoj që është një prind i cili i ka kryer me devotshmërit gjithë obligimet ti për fëmijet, është një prind shëmbullor, dhe s'dyti, detyra që ka pasur ndër vite, sigurisht që ka qenë e vështirë, shpeshherë, për mua dhe për modrën dhe vlajnë tim, sidomos në kohët kur Shqipëria kalon të trazira, po flasë këtu për vitet 97, por dhe më pas, kur ka qënë duke
hetuar dosje shumë të rënda të ngjarjeve në vend dhe ka qenë pjesë e protokolleve shtetërore për të kufizuar daljet në çdo vend. Por ajo që ka qenë diçka e mirë është që ne nuk kemi pasur frikë. Dhe mendojmë që hym te ajo kategori njerëzish që sot dalin në Tiranë dhe nuk ka nevojë të shoqërohen nga njerëz për t'i ruajtur ato. Okej. Okay. Okej, pse në përgjithësi prokurorët dalin me roja apo? Kur kanë çështje të rëndësishme lart, sigurisht, sepse prokurorët përfaqësojnë organin e akuzës, janë njerëzit që mua më bëhet realisht shumë qefi për këtë se normalisht duhet bëhet qefi që mos do të ruaj dikush. Por jo, ideja ime është pyetja ime ishte ti a ke bërë jetën që ke dashur të ishe ky djali i lirë, të dilje, të pije, të bëje në gjërat e moshës, thonë. Gjërat e moshës? Dhe thoshe, jo, unë nuk duhet ta bëj këtë sepse kam babin prokuror dhe mua më gjykojnë. Kujtë, më ka ndodhur ndoshta dy herë në jetën time gjatë kohës që isha student në shkollë, por unë aso kohë isha i aktivizuar me sportin edhe nuk është se... Ke qenë sportist? Po, kam luajtur futboll për 5 vite. Dhe pas kur po ecte nga pulpat. Dhe kur fëmijët angazhohen në aktivitete sportive, nuk i ngelet shumë kohë për të pas kërkesa të tjera. Të këtë frikë isha. Arbër, në qëfëse do të kthehesh mbrapa në kohë, çfarë do të të ndryshoja? Do doja që nga të gjithë ato histori që unë dhe familje ime kemi kaluar, mbaj mend disa situata shumë të vështira kur në shtëpi tona ne kemi banuar një zonë shumë të rrezikshme aso kohë, kërcistin plumbat në katin e fundit, sigurisht që në aso kohë i matë kishë një dytë tjetër shumë të rëndësishme se ishte shumë afër njerëzve dhe këtë do doja që të mos e kisha pjesë të fëmijërisë time sepse ndoshta edhe për disa gjëra mund të jemi trëmbur si fëmijë që ishim dhe se kishim gjithë kohën për të dalë dhe për të luajtur atëherë kur fëmijët duan të luajnë. Po, pikërisht. Një njëti problem ka qenë për ne në Vlorë. Të mos periudhën e 97-98-ës. Në bile ne kemi dhe një histori që unë dhe Romeo kemi qenë duke fjetë dhe bje një granat dore në borin e shtëpisë. Ne trëmbemi aq shumë sa që kalojmë në temperaturë të lartë. Edhe ne që nga jo, do të thënë që pas asaj kohë, pas trëmbjes, ne detyrohemi që të vëmë syze sepse jemi strabik. Kjo është ideja, mos ta shkoni kështu të sakt. Jemi strabik. Temperatura e lartë kaloi në sy, si thonë, edhe shumë periudhë e ciklesme dhe rrezikshme. Nëse un jam pa lente kontakti, nëse më flet dikush te kjo kamera këtu për shkak, pa më thoj dikush nga publiku Romeo. Ha. Po. Sho flas. Okej, Arber, në njësër intervjisash ke treguar formën se si e ke njësur fondacionin. Le themi, e ke njësë qikur ke qenë student në 27 tetor 2015. Pse zgjodhe këtë formë për të bërë bamirësi? Nuk kam pasur shumë opcione. Mbaj mend që fundjava ka lindur natyrshëm. Ka qenë diçka e pamenduar, ka qenë një iniciativë që mendoj se mund të ngacmoj shpesh shumë njerëz kur janë të rinj për të bërë diçka ndryshe, për të bërë diçka më mirë. Okay. Dhe kanë vendosur, në fakt data që ti thesh, data që fundjava është bërë publike. Okay. Sepse fundjava nisi 2-3 muaj përpara se të vendosja ta bëja publike. Dhe kjo formë bamirësie ishte për të vetëm në arsye, sepse unë isha student dhe doja që njerëzit të bashkoheshin në këtë kauzë në mënyrë që të kishim mundësi për të bërë sa më shumë gjëra. Sepse kalova një kohë për 2-3 muaj që dërgonim ndihma, kishim mundësi të mblidhim te shtëpitë e shokëve, rroba që kishim nëpër shtëpi, por kuptova që fukaralliku është shumë i madh. Dhe vetëm nuk do kishim mundësi për t'i dhënë zgjidhje shumë halle dhe probleme. Dhe ndaj, kur vendosa që të krijoja profilin në Facebook, e mbaj mend sikur ishte dje, u krijua me emrin Fundjavë ndryshe për të vetmen arsye sepse ne donim që njerëzit në fundjavë kur kanë më shumë kohë dhe e kalojnë zakonisht me familjet e tyre, një ditë ta kalojnë më ndryshe dhe jo për të dhuruar para apo për të qenë afër njerëzve në nevojë. Bravo, shumë. Do mendoj Elif me historinë që tregove për fëmirinë tënde që thanë që e ke jetë dytë, mendoj se kjo është arsye pse Zoti ta ka dhënë jetë dytë që të ndihmosh aq njerëz sa ti ke mundësi.
Faleminderit. Çdo gjë, ka një arsye. Do doja të dija çfarë është gjëja më me vlerë që ti ke mësuar nga gjithë kjo eksperiencë me fundjavë ndryshe. Gjëja më me vlerë që ka mësuar nga ky aktivitet, duke marrë parasysh historitë njerëzore shumë të vështira, secila janë ndryshe, është shëndeti. Shëndeti po të. Që nuk ka gjë më të rëndësishme në këtë botë se sa shëndeti. Ashtu si që ka mësuar se njeriu jeton për njeriu. Dhe nuk ka rëndësi se sa leke, nuk ka rëndësi se ku jeton. E rëndësishme është se cilët janë njerëzit që të rrethojnë dhe a jemi aftushëm, i lumtur, për të kryer një ritual që është jeta jonë, që pleqët e moçëm, kur i pysë, më thonë, që më banë mëndi, them, nga gjithë kjo kohë që ke kaluar. Po tjetë me skleroz, a e thotë... Jo, atë e mbajnë mëndë mirë, në të që po të temun. Dhe thonë, e gjithë kjo jetë më shdukur, si kur kam hyrë në një derë dhe kam dalur nga dera tjetër. E vitë me gjithë që kam kuptuar gjithë gjithë saj kohë është se gjithë gjithë shuhet përveç një gjëje. Dhe pra mirë. Vetëm ajo ngellë. Dhe pra mirë, po. Dhe pra mirë ngellë. Dhe pra mirë është... Bravo. Ti ke shtesë, mos haro. Ti ke shtesë. Po, do t'a bëjmë. Do t'a bëjmë. Do t'a bëjmë. Po, vepër mirë. Vepër mirë është e vështirë që të mbahet mend dhe të ngelet, por që ajo në fund është gjëja më madhështore dhe ndjesia më e bukur. Unë provova në Big Brother kur isha brenda, që shita një vizatim dhe lekte aty vizatimi shkuan për terapinë e tre fëmijëve, të cilët unë i kontaktoj dhe i shoh shpesh me spektr autik dhe ishte për mua ishte ndjeja më e bukur në botë, thotë. Ishte ndjeja më e madhështore që unë nuk e kisha provuar herë tjetër më përpara dhe të imagjinoj ty se si ndihesh kur ti gjatë kohës je duke i ndihmuar njerëzit, është e lodhshme? Sigurisht që ka lodhen e vet. Besoj se ti duhet të kesh shumë ngarkesë. Ka lodhen e vet, por së fundmi problemi më i madh për mua ka qenë ana psikologjike. Për shkak se sado i fort jesh dhe sado që të mësohet syri apo mendja duke dëgjuar hallet e njerëzve, ka disa histori që të thyn. Ka disa histori që të godasin shumë fort. Ka mundësi të gjitha bien aty olla në ditën e vonë. Të godasin shumë fort emocionalisht dhe njeriu aq sa i fort është, aq dhe i dobët është. Dhe ka raste që më duhet të kaloj një periudhë i mbyllur në shtëpi apo të kem një shkëputje nga ajo që bëj, në mënyrë që të marrim vetëm psikologjikisht, se nuk është e lehtë që të marrësh telefonata në orët e vona dhe për raste nga më ndryshme, një fëmijë që i rrezikohet jeta, një njerëz që të merr në telefon dhe thot kam 3 ditë pa ngrënë. Mirë, okay, se na fute anksi, Këto janë historie reale. Këto janë ngjarje që unë dhe ekipi i fundjavës i përjetojmë çdo ditë dhe nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë sepse e di pse nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë sepse kjo punë që bëjmë ne e bëjmë se e ndjejmë. Nuk e kemi biznes këtë gjë. Ne e bëjmë këtë gjë sepse e ndjejmë dhe ndjehemi mirë që jemi bërë neve sebeb që dikujt i ndryshoi jeta. Ose më ndryshë, ndihemi mirë që Zoti pikërisht na zgjodhi neve për t'i pranuar lutjen e një njeriu që jeton 6 orë nga Tirana në një fshat. Unë mendoj se të gjithë kemi mundësi të bëjmë mirë, sadopak të jetë kontributi, le themi, gjithë secilit prej nesh. Unë mendoj se kemi në dorë që t'ia lehtësojmë dikujt më të dobët se ne jetën me gjërat e minimaliste dhe me gjërat vogla. Ndoshta edhe me gjëra tjetër. Me gjërat vogla mund të jetë një buzëqeshje, një kompliment. Patjetër. Diçka që ti t'ia rregullosh ditën dikujt dhe ta bësh të ndihet mirë, pse jo, më mendoj se çka këtu fillon ndihma, pastaj të gjërat të mëdha. Sikur të mos ekzistonte e mira materiale që është bërë gjatë gjithë kësaj kohe, mos ekzistonte fare. Zim se fundjava nuk ka bëu asnjë gjë në aspektin financiar për njerëzit. Vetëm shpresa që është dhënë njerëzve, vetëm shpresa është që është dhënë, është një gjë që nuk ka vlerë monetare. Morali, shpresa që kanë njerëzit që
Ju nuk jeni vetën, që situata juaj të ndryshoj dhe që do bëhet më mirë. Mjafton të kuptosh që dikush po të dëgjon dhe po ta kupton, le të themi vështirësitë tënde, ajo është ndjesia më e bukur në botë, sepse ajo kjo ndjesi jep shpresë dhe në momentin që jep shpresë dikujt tjetër, unë mendoj se është gjë më e bukur. Realisti ti lexosh, dikujt një sushi, ai ka shpresë tek ty, që ti mund ta ndihmosh, mund japësh ndihmë sado e vogël qoftë ajo. Ajo një sjamë e bukur që mund marrë njëri. Dhe përveç presës, t'i japësh dhe besimin, sepse besoj se ti jep besimin njerëzve në sensin ti i zgjidh problemet, i jep shpit, i bën ata që në një farë mënyre ta rregullojnë jetesën e tyre, sepse një njerëz që nuk ka dhe është në vuajtje, është në mjerim, është një njerëz që beson kollaj. Unë do doja të pyesja, ti në vitin 2021 ke thënë që do të rriqesh nga fundjava, sepse ke studiuar për drejtësi, apo jo? Po. Dhe ke thënë që do të merresh me avokatinë, ta bësh zyrën tënde të avokatisë. Si janë planet për të ardhmen? Po, e kam thënë këtë gjë, sëpari e kam thënë për dy arsye. Arsyeja e parë është sepse mendoj që pranë fundjavës, që ka një numër shumë të madh vullnetarësh, ka 33-ja, që janë shumë të motivuar, që janë shumë të zgjuar, edhe aq më tepër që duan Shqipërinë dhe njerëzit. Okej. Okay. Dhe shqiptarët. Dhe duaj që të gjithë njerëzit ta kuptojnë që pavarësisht se unë isha iniciatori dhe themelova këtë fondacion, ne në karriket që jemi nuk jemi të përjetshëm. Dhe ne në Shqipëri duhet të mësojmë që t'i lirojmë vendin. Po kujt mund t'i lirosh vendin? Ja ta them. Ke menduar dikur që mund ta marrë pozicionin tënd të fundjava? Këtë gjë nuk e vendosun. Okay. Besoj se procesi do të jetë i hapur. A bën zgjedhje aty? Në sens i votohet kush? Po, ne kemi një board i cili ka 9 anëtarë boardi që janë okay. Njerëz publik në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë, ku marrin vendimet për ecurinë e punëve që ne bëjmë. Okay. Dhe sigurisht procesi i drejtorit ekzekutiv që në këtë rast jam unë, me një mandat që nuk më ka mbaruar akoma, do të emëroj drejtorin e ri ekzekutiv apo drejtorin e re ekzekutive, që do të jetë një proces i cili do të votohet dhe pjesë do të marrin të gjithë vullnetarët e fondacionit, të gjithë bamirësit, donatorët që janë pjesë e jonë dhe sigurisht ai që do fitojë, ai do të drejtojë në vitet e ardhshme fondacionin Fundjavë Ndryshe. Okej, okay, po vetë çfarë ke në plan që të bësh? Ke menduar të futesh politikës? Jo, nuk kam menduar për shkak se mendoj, jam realist dhe mendoj që nuk ka vend për njerëz si unë, apo që pretendoj ty të kategoria atyre njerëzve që politika shqiptare nuk ka vend për to. Nuk ka vend, pse? Çfarë mendimi ke për politikën shqiptare? Nuk ka vend për shkak se sistemi i cili kanë krijuar nuk të jep ty asnjë lloj hapësire që ti nëpërmjet asaj që duan njerëzit të ti përfaqësosh. Okej. Okay. Dgjoj se kjo intervist regjistrohet, ëh? Nëse pas se ju futet politikës do ta vendosin njerëzit në krakë. Mund ta kesh rreth 27 herë me Z dhe me figurë. Okej. Okay. Pjesë e kësaj politike nuk do bëhen pjesë kur. Okej. Okay. Patjetër. E kësaj politike. Okej. Okay. E kësaj politike. Po mirë. Unë mendoj që të kalojmë një aftësi shumë të shkurtë publicitare dhe të kthehemi pas pak bashkë me të sherbetin që kemi këtu në studio. Okej? Okay? Okay. Flasim pas pak. Milorti Flash. Milorti Flash. Ai ai ai. E, mjaft ta lumdej, mjaft. Sa dëgjuat shtëpiu. Ka shqiptarë shtëpiu. Tipi. Arbër. Sa i mishi jetë. Dëgjo, flasim pak për Bigun. Si ka qenë kjo eksperienca jote në Big Brother? Sepse nga momenti që futen në Big, nuk po të njihnin më si Arbër, fundjava ndryshe. Shumë e vërtetë. Si Arbër Big Brother. Shumë e vërtetë. Është shumë e vërtetë edhe më ka ndodhur edhe tani së fundmi në dy vizita që kam pas në Shtetet Bashkuara të Amerikës, që jo se nuk kishin DNA për aktivitetin që unë bëj, po kishin qef të thoshin Arbri i Big Brotherit. Po. Ashtu? Okay. Po. Bigu ka qenë një eksperiencë e bukur, ishte një eksperiencë e vështirë për mua, sepse unë përfaqësoj një punë, edhe po? Nuk doja që
për mendimet që unë kisha në raport me ngjarjet që ishin A kishe komente negative për to mendime? Po, publiku ishte i ndarë, çdo njeri kishte mendimin e vet, po kryesisht i kam pas të mira kryesisht. Nuk kanë kryesisht. Apo zgjedh mos i lexosh mendimet e kësia. Unë lexoj të gjithë komentet e atyre profileve që janë me emër dhe mbiemër. Emër dhe mbiemër. Ato që janë me emër mbiemër unë i shikoj. Po ti ato prapë se morën një përgjigje. Ato futesh vet në Big Brother. Jo, nuk do fol dot. Jo, un kam qenë 3 orë, 4 orë pra afërsisht brenda shtëpisë. 3 orë ku kishim ne? E di unë se pash kur dola jashtë. E pe? Po pse s'më tha? Po s'ka kështu. Dola unë, s'kisha të thonë. Ah, okay. Dhe pashi kishin ikur 4 orë që ishim brenda shtëpisë. Dhe po si do duka ajo? Ndjesia kur isha. Ju besova për një gjë kur isha brenda shtëpisë që është ajo pjesa ku ti e shikon njeriu në sy dhe e kupton se në gjendje emocionale është ai. Dhe këtë gjë nuk e kupton dot nëpërmjet kameras. Dhe sigurisht që pjesa e ndriçimit, kamerave mbi kokë dhe një gjë që ju shpeshherë ngrihni si diskutimi ishte pjesa që un kapa veten 2-3 herë që po diskutoja dhe isha jashtë loje komplet me kamerat, sepse truri njeriu nuk mund të rrijë gjithë kohës, mendoj se fokusohesh të gjithë. Është një program i vështirë dhe nuk mendoj që jo në fakt unë shikoja si na shikoj atje. Kështu gjithasme sa gjinata, ç'ka të them. Është shumë e vërtetë. Është shumë e vërtetë. Është shumë e vërtetë. Është shumë e vërtetë. Po të kisha hyrë më përpara, ndoshta për disa gjëra mund të kisha qenë më i kujdesshëm. Vërtet, a? Po. Si sa dhe në informacion në gjithë? Jo, jo. Sa ty dhe një edhje krau, kështu e mërë, jam mirë. Unë jam mirë të brenda. Jo, jo, mërë di keqë se... Kër ju pash juve që ishit pak në gjendje të rënduar psikologjike, mërë di shumë keqë. Vërtet, a? Po. Gjakoj. A do të jesë opinionist sezoni tjetër të Big Brother? Sezoni tjetër është pak largë. Kjo varet nga shumë gjëra, varet... Nga pagesa? Nga puna. Nga pagesa një? Nuk kam pasur pages. E dim se për qa ka. Ti e di. Ka pas pages? Jo. Po ti që... Oke, këta isi gjyna brënda, po që nge dhe ti gjyna jashtë, pravo. Po, është vërtet. Shiko, është vërtet, po... Është vërtet? është vërtet. E di pse? Po. Sepse, shpesh herë dëgjojmë që pjesa masive e diskutimeve që bën është si e bë këtë punë, pap. Si e bë këtë punë me pages? Jo vetëm për këtë gjë, po në shumë gjëra. Po? Po, unë duha të ndryshoj këta. Se jo çdo gjë bëhet për lek. Po, apo unë them bëhet për lek. Ama pa lek? Jo çdo gjë bëhet për lek. Pa tjetë, jo çdo gjë bëhet për lek. Unë kam një shprehje, leku nuk është maci, i çdo gjëja, unë them gjithmonë çfarë është e lirë blihet me lek. Qishë, a, si ke thellë, ja. Por, për të dhëmë përgjigje, pyetjes, nuk e di a do jem pjesë e programit, është 50 me 50. 50 me 50? Po. Po të kush ta mbush mundje për atë 50 tjetë? Po nuk është në dorën time, është në varsit të projekteve që po realizojmë. Po mendoj që nuk është problemi tek ata, sesa tek varsia e punëve që kam. Kam akoma përgjithësi në sutë. Pa tjetër. Unë do doja shumë të ishte, do doja shumë të ishte, se s'more një nur dhe atje, të rinë të shumë mirë ai lloj pozicioni. Kurioz jam dhe unë do të shona nga ekrani. Më shumë për Donali që ta shona nga ekrani, ja. Po, jo, ti do bësh kryshtari. Që do bërë? Kryshtari. Kryshtari. Po, ti do më Donali morë nga ekrani dhe kryshtari duhet do më. Ti do më të regosh mu, do më thush. Që, shiko. Isha unë prapë që nga fillimi. Ti do më të regosh mu pa tjetër. Do të atërë rësa, kjo po e bën këto për të, kjo po e bën këto për të dhe kjo po e bën këto për të. Do më japësh ndjesit që nuk marrë ndodhë në përmjet kameras, pra. Oke. Ja që Donali nuk qënë ka aqë i pa dobishëm. Donali hynë në fundë. Ja, për të jam i dobishëm. E kam një loj vlerë edhe unë. Me që se imi tek vlera, ti e i fejuar, Arber, me i vajzë që e vlera, po? Po. Oke. Po një dorë të kiti, ja? Shko si qesi buza, më dhe. Shko më si qesi buza. Sa vite ke i fejuar? Ne kemi 2 vjetë gati. 2 vjetë? I fejuar? Po. Apo i lirë? 1 vite 6 muaj. Jo, kemi 4 vjetë. 4 vjetë, po 2 vjetë i fejuar. Ke 4 vjetë, po ke 2 vjetë në punë, le themi. Gjithë kohës e kemi pas, po të fyse. Oke. Po ti, u bë një 4 muaj, që ke harru i gjë. 4 muaj që ka marruar? Ke harruar diçka. Po. Se dole nga marroj programi, pe punë të tuja, po më ke dhonë fjallën, që do ulemi, se kemi lëni gjë pezu. P
për punën e propozimit. Po pra, po se do martohem unë apo mos martohem? Po tjetër. Na ka dhënë amendë propozimit. Po, unë e kuptoj se ke pas ngarkesë, kupton? Ngarkesë, fluks. Ke pas ngarkesë. Ngarkesë psikologjike dhe ti thesh shumë se ti ditë dallosh njerëzit në sy sa kur janë ngarkuar emocionalisht, apo? Po, po, po. Unë nuk e kuptoj pse më lën më njan mua kur bën shumë muhabetes. Po, nuk e marr. Ti je kopra. Po. Ne do ulemi, do flasim, por unë kam nga dy ide në kokë, që i kanë të privatizuar, po pse jo, diska... Ke kriju dhe eksperiencë tani, do ndaj që eksperiencën. Nuk është më njëti, a i kanë ndryshuar. A i kanë ndryshuar, nuk jam më njëti. Dhe ti ke plan dhe për fëmi, apo jo? Ke shpreu dëshirin të kesh 5 fëmi. Shpresojmë po. 5 fëmi? Po qa ke da njëse që punës e Sara është 26 vjeqe dhe të është e i treti vla. Po mi më, jështë varet nga ne. Okay. Jo është që varet nga ne. Ne, si unë, si Vlera, jemi një qift që... Kryesisht nga ju, besoj. Nuk e një kohë fizika? Jo, jemi një qift që duham që gjërat t'i bëjmë në kohën e duhur, dhe jemi një familje e madhe, si nga ana e Vlerës, si nga ana ime, dhe duham që gjërat i kemi nisë të strukturuara, nga kanë shkuar mirë, dhe besoj se në kohën e dur jemi. Pa tjetër, unë s'po them që i ku mosha, po. Kurse çështja 5, kjo është dëshira ime. Po, oke, okay, dakord, kuptoj. Pastaj, e rëndësishme është që të jenë të shëndetshëm. Dhe të punoni. Edhe po. Nëse Vlera do thotë që shikoj se unë 2 ka mundësi. Besoj, e rëndësishme është që ajo të jetë e lumtur. Po jo, po thotë 2, thoni 5, pak të bëj 3, bëj në mes. Tani, unë e kam bëjë qik dhe qukte. Po, oke. Okay. Se unë kam kërkuar 5, që të kap 3. Si punë e turshve, në pazar. Si punë në pazar turk. Një soa 5, të thot 2 të arrinë të 3. Kam kërkuar shumë që të kam... Ok, të 3, ishala, mirë. Po tani, ja jetoni bashk, ja jeni në distancë? Jo, ne jemi akoma në distancë, Vlera është në Kosovë. A flini në kamerë me njëri tjetrin, kështu, po më zëgjumi mua? Po, dhe flasim kamerë me njëri tjetrin në të njëtën kohë dhe me të njëtën dëshirë si ditën e parë. Bravo. Po çfarë bën marrëdhënien tuaj se 4 vjet nuk janë pak, kemi atë që është. Marrëdhënia në përgjithësi e zaurohen. Çfarë kush është sekreti për një marrëdhënie të shëndetshme? Pak të më thuaj atë anëtarën personale. Unë nuk kam munduar kurrë të ndryshoj personalitetin e Vlerës. Unë e dua për shkak se ajo më pëlqeu për personalitetin që ka dhe nuk bëj asnjë hap që ajo të ndryshoj. Unë duaj që ajo të jetë ajo që është, sepse ka gjithmonë një tendencë njerëzve për t'i bërë njerëzit ashtu siç duan ata. Po ajo kurr, ajo kurr nuk mund bëhet ashtu siç dua unë, sepse ajo është krijesë tjetër. Me sens? Okej, kjo që. Vlera do ta kesh një propozim shumë bukur në Arbi shumë shpejt. Unë i kam thënë asaj që. I ke thënë, por se po vonohet, po i kam thënë, të presim, do pres dhe pak se ka pas dhe çik punë ndonali. Po kujtohet se ky Aron do të lë pa martuar orë, dëgjoj vllai. Jo, po tani se lejë unë të. Se miku vakti. Dhe Arbër, ne kemi përgatit diska për ty. Vlera? Jo, që është. Të këja për me lgiti, dhe fakt me këtë. 4 vjetë i kam barua jo këto testime. Qa? Jo, menduam të atësinim surprizë. Por ne dim që duham, dhe ajo nuk e do ekranin, këshu që s'ka si tjetë. Nuk e do ekranin. Nuk e do. O do hynde me kapele, të da bëndë këshu. Me kapuqë. Me kapuqë, ose me kapuqë. Okej, ne kemi përgatitur një lojë shumë të bukur, me ty dhe me Sarën, që besoj se do kënaqemi shumë, sepse ti duke që e djarë shumë sportiv. Është një lojë shumë e letë, me vinqa militar, okej? Okej. Okej, dakor. Frikë dhe delin paskajore, me Adonaj Dalin e Sara Hoxha! Këtëm dhe është momenti që falenderoj një nga sponsorat që mbështet emisionin tonë, Latitude, aty ku kënaqësia dhe adrenalina nuk ka kufi, aty ku ti sfidon veten dhe miqtë tu. Provojeni, shkojeni vetëm një në Latitude, heqa dhe ti ishe me gravat, more, heqa të gravatën e flak tutje, merë ata fëmijët e tu dhe i do më shumë se kur, dhe për fatin ton të mirë, Latitude mbush ditlindje, ka ditlindjen këtë vit. Feston 3 vjetë. Në këtë rast, ka 25% ullje në datat 15, 16 dhe 17 qershor. Kështu që merini të gjithë miqt, familjarët tuaj, more ke një ditëlindje vetë, shko festoja tjesë, do kënaqesh, dhe bërë si asnjëherë tjetër. Latitude, bounce, climb and fly. Vazhdojmë lojën.
Jo, s'po ta vendos atë. Jo, është një lojë shumë e thjeshtë. Unë jam në skuadrën me Sarën, ti je me Donaldi siç e morët vesh. E treqim me radhë, të rrehëqim një flet, dhe mua do më duhet për 20 sekonda, t'ja shpjegoj partnerës time, okej? Çfarë fjale shkruhet në këtë flet, okej? Por pa e përmendur fjalën. Pa e përmendur fjalën, okej? 20 sekonda, Sara, fokus, 20 sekonda. Ne jemi gati 3, okej? Okej. Dhe filloj unë me ty apo... Jo, fillosht ti me mua, pa tjetër. Okej, gati? Orkesa ndimoni pak i lutem, Landi. Okej. Okej. Ta marrë? Nësë momenti fjallës të në po. Jo, s'ka nevoj, jo, një shpejt, nuk ka nevoj, shpejt. Një fest në Mars, e festën shumë në Elbasan, hambalkume... Dite verës. Okej. Dhe barë në njështë njështë. Njështë? Jam të mblë, shkojnë dhe me kafe. Biskota? Po, shkojnë dhe me kafe. Biskota me kafe? Pak me krem. Biskota me vanilje? Êshtë biskot, papo jo? Êshtë një gjyë kafe. Êshtë një gjyë kafe. E, lësë të përdojnë. Dëgjo, si shumë shkada, asje. Jo, pëse, pëse, qa ishte? E qokolat o shok? Biskota, pa është biskot, po të më thua shë burë, nëjse, mirë. Po, pas të dëgjo dhe thua shë është një biskot, pas të... Biskot, po, vazhdo, dhe të bëni me skandime. Leri, leri të zjerë me njëri tjetëri, leri të përqahem, leri. Jo, jo, skandime. Sare, sada, jo, ka tension, jo, mërë, jo, hajtë. Shumë mirë, bravo, shumë po jade, bravo. Vajzë nëse. Ku shkua mesaj? Po, telefon. Po, edhe i dërgon... WhatsApp, foto. Jo, jo, qa i dërgon pasi fjallie, që i dërgon ato? Pik, qudice, emoji, emoji, emoji. Oke, mirë. Më të shkatët. A, shef. Shtu bëhet kjo punë. Ka koma, ka koma. Shtu bëhet kjo punë. Ja, gati. Oke. Êshtë në detë, është shumë e bukur, është vajzë në detë, që jeton në detë. Siren. O stafi, po qa fjallës ke një gjithë, mo. Shtype, këto o shtype, hajtë, vazhdojmë. Sarë, gjëra dhe jote, jepi, jepi. Programi mëj suksesim në histori qiptare. Më lëmë të flasë. Jo, oke, Big Brother. Big Brother. Oke. Faj, kush i ka bërë këto? Këto i ka bërë një real. Unë vetë i ka bërë me imi. Mësë të një ka që dështire, apur. Këto i ka bërë një vetë një para, jana. Një djanë nga kush, po vazhdojmë. Meditojnë, edhe... Guru! Jo, kur meditojnë, ullën diku. Qa është ajo poshtë? Shilte. Tapet. Bravo. Okej. Gorë! Tapet është... Tapet për yoga! Tapet për yoga! Kjo këtu, tapet për yoga është sikur të thuash më falë. Tapet për yoga dhe jemi 7 veta. Po! Tapet, se tapet për yoga, tapet është aje. Okej, mund t'i qërë. Përdore dhe për yoga dhe për gjëra tjera. Sa jemi? 3 me 2. Okej. 3 me 1, mor një vetëm të kapën. Jo, jo, 2, kjo është 2. Okej, gati? Gati? Amo. Okej. Telefon? Po, me qa shkojnë në telefon? Me kishta. Tastier. E, kujt? Tastier e iPhone-it. Tastier e kompjuterit. Jo, jo, kësaj që përshkuaj. Tastier e telefonit, pra, po e thash, no? Tastier e telefonit. Kaj, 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 telefonit. Oke. Një djemë, oke, oke. Më fajn, kapi me dy. Koa, është një loj për ju? Jo, jo, një soj. Oke, qiko. Për sarë mund të fjetë 5 minuta shtesë. Me 5 sekunda shtesë. 5 sekunda shtesë. Oke, gati, apër? Gati, oke. Oke, i vesh. I vesh, vishen, vishen, qa janë që vishen? Tuta, pantalona, fustan, mbathje, tjetër, që i vesh i qunat? Gjinse, gjinse qkurtra. Oke, në. Ate, shtype një këtë gjithmo këtë betë, jepi, sare, jote. Barazim, ha? Prav fmiësh, Pinoku, gjel në gjumë, e shpëton? E shpëndon, Hirusha, bura se fjetër, princi, maleficent, i kujt, jasat me mollën, princi bukurosës, jasat me mollën, mora jo e bukra qëte, e gjyre, gjyre kushe, princi im, princi borbardës, bravo, Më falë, po ishte 2 minuta për gjithë. 2 minuta, 8 vjetë, 7 jetë. Gjënë që? Oke, mirë, oke, jemi barazim. Jo, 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 jemi një para. Jo, jo, jemi barazim. Jemi barazim. Jemi barazim. Jepi, Arber, se jodja. Ti thej që duhet të hapësh kraun jetë, se hapë kraun këtu, Arber. Më vazhdojmë. Dhe ne?
Aplikacioni më i përdorur në botë për të komunikuar. WhatsApp. Okay. Moset. Ej, Safi. Sa i shkambër tje. Safi, të lutem. I thjesht. Të lutem, ju lutem shumë herë tjetër, mos thoni këto emra aplikacionës se janë reklam, se po tham ne WhatsApp, plasën shqitje dhe WhatsApp. Kanë si vetë tjerë. Që da dini. Tjebiro. Okej. Okay. Gjallë Sara. Okej, okay. Unë me motor. Pa. Qa vendosë për të ruajtë? Kukore. Po. Kask motori, po. Wow, thanks, kollan. Mos u ankoh. Është një emision Top Channel. Është emision Top Channel, bidhen kështu në përgjithësi që diskutojmë për shumë tema sociale, bullizime, kështu gjëra, si quhet emisioni? Si nuk ta shpjegosh? Shqipëria Live. Jo, që bidhen kështu, kushurin dhe kushurira, është ngjashme me kështu. Gruca dhe gra. Okej. Kushurin dhe kushurira thon. Po kushurin dhe kushurira. Është emision me vetëm një gjini. Po mirë, me vetëm një gjini. Nga që unë gjazikos dhe emisioni Gosa dhe Grajt. Po dhe lese duan në përçajnë, jem dorën tjetë. Po dhe lese kam suar dhe Shqipe. Fa një minu, sa jemi? Ne? Sa jemi? Jo, dhe ta njërë kemi ka bojnë në njërë ta. Shiko more kë njeri u qëto është e aprugë, olda. Aprugë. Kjo është konkurencë? Ej, kamerat në zjeri nga vetë, ja? Kjo është konkurencë? Jep i rom. Oke, ju e ka Sara, së kam burë. Shkon për të marrë diçka. Po, në supermarket. Dhe kalon një. Dhe kaloj rrugën. Po, e. Rrugën e lagjes. Një personazh që ishte brenda shtëpisë së Big Brotherit, që u vishte shumë çuditshëm. Tam Brahma. Okej. Tam Brahma në lëm. Tam Brahma. Okej, e fundit e kjo ndan. Kjo është penalti e fundit, okej? Jo, nuk ndan kjo. Jo, kjo është penalti e fundit. Jo, si ndan. Jo, ne fitojmë, le ta bëjmë përçi. E kemi fituar lojën e ti hap kodat. Jo. I morë gjitha gurët, ja vasti, ja vasti. Ti miroj ekran. Pa ti shkon në vallë. Okej. Është një kafë shumë e madhe. Juan. Jo, shumë e madhe, me veshë. Elefant. Po, elefanti. Dhe kjo tregon Kjo tregon që realisht ne jemi, të lutem, se më duket vetja si aj Grimçi te Peter Pani, që më ka ngrënë dorën krokodili edhe bën zoom kur kalon. Kjo tregon që femrat kanë fuqi. Gratë ose gocat, gocat dhe gratë kanë fuqi. Ok, kështu e mbyllim këtë emision për sot! Na qonë një mesaj kështu thotë, zi gjë bidjë la familje Ukrajinu. Kur duan të përkëdhele, le duni pasaj që aje artisti që i motivon të gjëhen. Nuk mundesh do të vazhdosh një devizë të tjërë. Po punoj gjithashtu, bashkë me një kuadër fantastike në top. Për një projekt shumë të rëndësishëm që fillon nga fetori, i cili është Dancing with the Stars. Besoj është projekti më i madhë në top. Sezonin që vjen. Okej. Jepi, do të gjemë. Zoti ta ka dhe njërë të tytë. Të ndimosh aqë njërës sa të gjemë. Nuk e dhja do jemë pjesë e programit. Është 50 me 50. Si qërët emisioni? Si nuk të shpjegosh? Shqipëria Live? Jo, që mblidhe kështu, kushurin dhe kushurira, është ngjashme me kështu. Gosa dhe gra? Oke. Milorti Flash.